Mir, jemi rikthyer sërish në ora e fundit, me mua bashkohet gazetari Artur Nura. Artur, mi mbroma dhe faleminderit që jeni drejt për drejt në ora e fundit këtu në ABC News. Mi mbroma, kënaqësi. Artur, doja që së bashku të shikoni fillimisht disa nga titujt kryesor të medjave online. Doja ta filloja me ABC News. Ç'ndodh nëse në Shqipëri hyn një avion serb, koloneli na sinjalizon NATO. Fëmia ka marrë traumat e para. Psikologja nëse princi Leka është dhunuar, kjo është e dënueshme. Psikologja Denada Toçe ka deklaruar në emisionin Real Story se vajza e princit Leka dhe Elia Zaharis ka marrë traumat e para dhe në të ardhme në t'i gërshetohet dhe historiku mediatik. Është ky një nga lajmet kryesore të ABC News. Ndërkohë doja të ndalesha te tema negociatat sekrete të flakës së parlamentit, është lajmi në faqen e parë të temës, ndërkohë një tjetër lajm, po në gazetën Tema, presidenti italian dekoron me titullin më të lartë armiku në betuar të Berishës, Arben Kraja. Java News, faqen e parë të saj hap me lajmin me titull, duart lartë policia momenti kur Enea futet brënda bazës së armatimit, Luciano Dera i arestohet në dhomën e gjumit. Mëtej, lexo.al, faqen e parë të saj e apë me eton çështjen Berisha, presidentit italian Mattarella dekoron me medalje prokurorin e SPAK Arben Kraja, ndërsa Agjencia Telegrafike Shqiptare faqen e parë apë me Rama, shkolla profesionale Nazmi Rushiti në Peshkopi, kushte dinjitoze për 300 zënës. Mëtej, koha jon, faqen e parë apë me Lulzim Basha flet nga avioni se po shkon në New York për të ndihmuar Ukrajinën, Shqiptaria.com zbuluhet depo armësh në Babic të Vlorës, Noa.al, faqen e parë të saj hap, Suedia hyn zyrtarisht në NATO, dhe doja të ndalesha mëtej te Kosova Press, Suedia në NATO, Osmani dhe ambasadori Westerlund, ngren doli, dhe ora 24, media e Maqedonisë së Veriut, doli për antaren më të retë NATO, Osmani publikon fotografi me ambasadorët e Suedis, Finlandës dhe Hollandës. Ishin këto, Artur, disa nga titujt kryesor të medjave online, nuk e di për ty çfarë shprehin këta tituj të mbrëmjes së sotme. Se cila nga ne e dim si gazetarë vjetër që politika tradicionale lidhen me interesa. Pa dyshim që ruajnë politikën e tyre redaksionale, vënë në plan të parë, nxisin interesin elektoral, media është instrument politik, për fatkeq në shumë raste është dhe instrument partijak. Të gjitha në këtë qasje. Ajo që mbushi ekranet sot, unë duke i ndjekur edhe në nivelin e qytetarit, por edhe të gazetarit, shoh që në përgjithësi ne na pëlqen të bëjmë gjyqjet politike. Brezi im mban mend gjyqjet politike komuniste, kur ti gjykoheshe në lagje, atje të gjykonte komshiu, të gjykonte apo në ndërmarje, në vend që të gjykoj për shembull vetëm gjykatësi në kohën e komunizmit. Sot, psikologu flet si gjyqtar, gjyqtari flet si psikolog, është një mishmash që padyshim besoj që duhet patjetër reflektuar në nivel profesional gazetaresk në për të informuar në mënyrë më cilësore, sepse modelin e parë e jep media. Media është pushtet dhe pushteti ka nevojë për filtrat e saj profesional. Kështu që në plan të marrë kjo, mund për shkak po të referohemi dekorimit nga presidenti italian i zotit Arben Kraja. Po? Duhet pa tjetër parë dhe motivimi i këti dekorimi. Përgjithsisht, presidenca e Republikës Italiane i jep me motivimi për kontribute në raport me shtetin italian. Nuk i jep për kontribute në raport me shtetin shqiptar si që trajtohet hidhet në titull, dhe pastaj ne dim shumë mirë që titullin e lexojnë të gjithë dhe shkrimin e lexojnë pak veta. Doja të ndalesha, Artur, gjithashtu dhe te media e shkruar, për shembull gazeta Tema, faqen e parë të saj hap me prapaskenat socialistët, negociata sekrete me Gazbardaj, me Gazbardin, Panorama ndërkohë faqen e parë të saj hap me konsultimi publik, qeveria zyrt të posaçme në ndjekje të parave të pista, dhe më tej, gazeta Fjala, fundi i kaosit, rithemelimi dhe Partia Socialiste drejt marveshjes së heshtur. Me sa duket, media e shkruar ka në fokus pikërisht ngjarjen e sotme, kaosin në parlament gjatë seancës parlamentare
të ditës së sotme, por gjithashtu edhe marrëveshje në fakt që pritet për të bërë mes Partisë Socialiste dhe grupit të rithemelimit Gazmend Bardhit për të rikthyer në jetën parlamentare, por me sa duket Partia Demokratike e Lulzim Bashës është lënë jashtë. Nuk e di si e shikon ti këtë gjë. Unë besoj që për Partinë Demokratike atë ndërtare pra që një parimisht ligji është një vlerësim realist që i jepet. Kalimi i saj në hije është një nevojë, sepse nuk ka marrë përgjegjësitë e duhura, ka ndetur në hije, nuk ka qenë aktive, politika është aksion, nuk e ka bërë aksionin, ka patur deklarata shumë të vakta, ka vazhduar takimet me një pjesë të elektoratit cili është shumë modest, ndërkohë që pjesa tjetër e Partisë Demokratike është 2-3 apo 4 fish më dinamike. Ka aksion politik, edhe aksioni politik po jep rezultatet, pra shumica socialiste po e konsideron këtë parti dhe po ignoron atë me cilën ka patur një dialog të heshtur, të fshehur, ka patur një sinkron të në lëvizje, dikush thot është edhe marrëveshje politike me disë dy palë. Unë personalisht nuk e ka bëj, nuk e besoj të më thënë, ishte lapsus, por në këtë rast duhet thënë që ka marrë vlerësimin e dur. Partia politike duhet marrë përgjegjësi, duhet të jetë në aksion dhe duhet të imponohet. Të imponohet sigurisht shumicës qeverisë, sepse parimisht është në opozitë, edhe pjesës së opozitës, e cila sipas saj është në linjën e gabuar. Pra i referohemi në këtë rast të Partisë Demokratike ose Rithemelimit të Partisë Demokratike me krye zotin Sali Berisha, i cili është persona non grata, i deklaruar nga aleati strategjik i shqiptarëve, e theksoj jo i Shqipërisë, po i shqiptarëve, është një aleat i cili ka kontribute në vazhdimsinë e shtetit shqiptar, po themi ka pasur gjithmonë projekte për eliminimin, për asimilimin e kombit shqiptar, që i vendimi duke i referuar presidentit Wilson, pra 12 pikave të famshme. Edhe sot e kësaj dite, Kosova është tashmë e lirë, në sajt të këti vullneti anglo-sakson, pra të shtetet bashkuarat e Amerikës dhe Britanisë madhe, pjesa tjetër me në mënyrë shumë të nga dalt, apo jo të vullnetshme, ju në shtrua vullnetit të anglo-sakson dhe kur Kosova o qirua nga pushtimi i dhunshëm sërb, kështu që në këtë duhet pa tjetër, duhet vlerësuar. Cila mund vlerësohet? Ka element për të reflektuar të kjo pjesë që po konsiderohet nga shumica qeverisë, cila për nevojat saj, për një rjedhë më normalit parlamentit, për një fytyr politike më të moralshme në qeverisje, duke kontroluar pjesën më të madhe të pushtetëve mos të gjitha, po negocion me shumicën e Partisë Demokratike. Ku në fakt, Artur, një rjedhë normale e parlamentit është kërkuar edhe nga ndërkombëtarët. Artur Nura, të falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në ora e fundit këtu në ABC News. Kënaqësi.